Për javësh ka përfunduar rikonstruksioni i tregut të mërkatës së Rusit në qytetin e Shkodrës, por tregtarët vijnë ndeshjesin e trotuare. Vetë kryebashkiake e Shkodrës Voltana Ademi thotë se janë lidhë kontratat e para dhe kanë aplikuar mbi 95 individë apo biznese. Ademi tha se pretendojmë që brenda një periudhe 10 ditore të pajisin të gjithë me kontratën përkatëse. Kanë filluar aplikimet, janë rreth mbi 95 individ apo biznes të vogla që kanë aplikuar, janë lidhur kontratat e para dhe për një periudhë duke ja lënë të gjithë dhe mundësinë për të regjistruar para zyrës së datimeve, sepse ka një procedurë që ata duhet ta ndjekin. Ne do të vijojmë lidhjen e kontratave, janë bërë të parat para dy ditësh edhe dje dhe do të vijojnë çdo ditë. Ndërkohë ne pretendojmë që brenda një periudhe 10 ditore të gjithë të pajisen me kontratën përkatëse. Në mënyrë që kur të hymë në treg të hymë të gjithë për një herësh dhe duke mos sonuar, po themi të drejtën për të ushtruar biznes të rregullt që duan ta ushtrojnë ata që duan të jenë pjesë e këtij tregu. Kuptohet që kjo do të vazhdojë këtë ditë dhe mendojmë që për një 10 ditë ne do të bëjmë të mundur që të fillojmë punën në treg brenda. E kuptohet pastaj të gjithë ata që nuk duan të formalizohen, ata nuk mund të jenë pjesë, sepse e drejta për të paguar detyrimin që janë shumë të vogla në fakt, por sidomos për të formalizuar, ashtu sikur se ligji parashikon, një detyrim që kemi edhe përkundrejt AKU-s, e cila ka bërë edhe ajo presionin e vet. Legjitim, për të funksionuar sipas ligjit, do duhet të respektohet. Sipas Ademit, pavarësisht vështirësive, procesi ka ecur mirë dhe theksoi se do sigurohet shërbimi rrojës dhe higjienës. Deri më tani ka ecur mirë procesi, pavarësisht vështirësive që ne kemi pasur në kuptimin sidomos të formalizimit, sepse kuptohet varfëria ekziston, ekonomia nuk është e mirë, por ne jemi përpjekur që ta facilitojmë këtë proces, edhe do të ecim deri në fund duke bërë të mundur që ta hapim. Nga ana tjetër, do në krahasim me më përpara do sigurojmë shërbimin e rrojës dhe shërbimin e higjienës nga vetë bashkia e shkollës në mënyrë që të mos ketë pagesa ekstra, të cilat fakt paguheshin më përpara nga në mënyrën formale nga tregtarët. Bashkë me ta, ne kemi përcaktuar edhe vendet, do të thonë gjithë organizimin e tregut, sepse kuptohet në momentin që bëhet fjalë që tu të trajtosh 100 kërkesa, kuptohet që do duhet të akomodosh sipas edhe një historiku prezence në treg, vendolljen e tyre, staturën e tyre, atë merceologjinë e produktit që ata shesin, sepse duhet të shesin në mënyrë të organizuar, sepse kështu duhet. Prandaj ne jemi konsultuar vazhdimisht, biles-biles edhe vendet janë përcaktuar bashkërisht me profesionistët e tregtarëve atje dhe vazhdojmë punën dhe do të shohim edhe ndonjë kërkesë tjetër që ata kanë paraqitur në mënyrë që ta bëjmë bashkë. Kushtet në mërkatën e Rusit nuk kanë qenë as pak të mira, por tashmë me ndërhyrjen në bashkinë Shkodër, shpresohet që tregtarët të kenë shërbime cilësore ndaj qytetarëve.